أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تبارك مشيخ مشروسه فلندلينا تتقنتم الله تشتور باشا لكن الله قوشن بيت دربوري نتي محمد عليه الصلاة والسلام بخميل نتي تباسر لتندروار بشوق نتي بسنيك لم تجيطة تاكين لكن ذا فاسن روغ نتي دين نتيتا أيكيمي. Vlezën të dashëm, ashtu si kurse e thamë edhe në mësimin e kaluar, me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, do të ndalohemi në një në disa ligjërata të cilat kanë të bëjnë me akiden. Dhe kemi përzgjedhur një libër të dëshmuar për te, një libër i thjeshtë, një libër i lehtë, në të cilin autori ka përmbledhur atë besimin e pastër muslimanit. Pa u fluthen, pa u fut në debatë të thella, me marë atë ajkën e besimin. Se çdo kushi besimin e ka prej natyrës. Çdo kushi e beson Allahun subhanahu wa ta'ala prej natyrës. Mirë po, gjatë rrugës edhe devijon. Mirë po, e mirë është që disa gjëra me i pas rrugën qarta, se nuk është ai i cili din, si puna ati që nuk din. Një kadi nga qyteti Wasit, i cili bie në Irak, dhe ka qenë qujtë Radhiyeddin al-Wasiti, i shkon një letër Shehu Islam ibn Taymijes, ku i kërkon ati një përgjigje, dhe të japi përgjigje, një përmbledhje të besimit të muslimanit, të besimit pastër, në një kohë ku kanë qenë shumë rryma, në një kohë ku kanë pasdalë në pak shumë rryma dhe ishin zhvillu shumë, edhe kërkon të vrej ati që të merte atë hajkën e besimit. Dhe në vitin 698 të Hijri, Ibn Taymija, pas namazit i qinis, i shkon ati i Xhebab, këtë që kemi zjedhur, dhe më thonë, me e shpjegu, me e komentu, pak shumë pa u fut, si kur se thamë, në debate dhe në diskutime. Thjesht në morë atë ajkën e besimit të muslimanit. Ky libër, Akidja wa Sirdija, është shpjeguar nga shumë dietarë. Ne kemi përzgjedhur librin e Sheikh Muhammed ibn Salih al-Uthaymeen, i cili ka qenë njohur për shpjegimin e lehtë dhe të kuptueshëm, mësimet që ka pas, domethënë, edhe ai i cili lexon i gjen librat e tij shumë të lehtë, shumë të kuptueshëm. Domethënë nuk futet thellë, i shpjegon gjërat, ai domethënë sa më mor atë kuptimin e saktë, kuptimin e mirë të asaj që thuhet. Në mësimin e kaluar folëm dy fjalë për Ibn Taymijen. Sot do i folim një dy fjalë edhe për Sheikh Uthaymeenin rahimahullah, se është e mirë që robi me e njohët edhe atë biografinë e dietarëve, biografinë e mëxhollarëve, se ajo shërben edhe një nxitje për ne. Sheikh Uthaymeeni ka lindur në një qytet të quajtur Kurneize, afër kryeqytetit të sotëm të Arabisë Saudite, Riyadh. Ajo është një zonë, ajo është një zonë e ka i qik atë klimën të mirë, atë gjë shumë jeshillik ka ajo zonë. Dhe në vitin 1327 të Hijrit, në 27 Ramazan. Subhanallah, gjejmë shpesh herë ke hoxhallarë që do ta ketë në familje për të cilit ka mësuar fillim. Edhe Sheikh Uthaymeeni ka mësuar për gjyshit prej nonës,
Ata e ka pas hoxhën e parë dhe qy vogël ka mësu Kur'anin përmesh. Qy vogël ka mësu Kur'anin përmesh. Prandaj e tham në mësimin e kaluar, themi edhe tash që është mirë me nxit kalamajt, me mësu. Nëse nuk ke vend, po çojmë me mësu kalamajt se është përgjegjësi se do rriten edhe do ngjenin bosh. Atëherë kanë qenë interesuar, interesonte. Prindiu interesonte nëna që më shkuam të përfituam fëmia prej dijeve. Me qenë i diçka në të ardhme. Pasaj, mas imsoj për gjyshit, pa aty ka qenë në atë zonë ka pas jetu dhe një hoxhë i madhë, Abdurrahman al-Sa'di, dhe cilin shef Uthejmini e ka pas hoxhën e vetë. Dhe prej atit ka përfitu shumë edhe mënyra, thamë që shef Uthejmini ka një mënyrë të lehtë të shpjegimit në mësime dhe në shkrime, këtë mënyrë të mësimi e ka përfitu prej Hoxhës vetë këtit Abdurrahman al-Sa'di. Shefu Uthejmini ka pas shumë prej hoxhallarëve të cilët ka përfituar midis tyre dhe një hoxhë nga Mauritania e sotme, ose sikur se quhet Shintil. Ky ka qenë Muhammed el-Amin ibn Muhammed el-Mukhtar al-Shintili. Ky ka qenë nga dietarët e mëdhenj, të cilët emigruan nga Mauritania dhe dietarët të mlodhën i bën kërkesë mrendit që më e marrin aty në Arabinë Saudite të sotme, na kupton. Më e marrin aty. Nga që e pan që kishte shumë dije, ishte det pafund. Edhe shumë prej dietarëve kanë përfituar prej këtij hoxhe të madh, prej këtij hoxhe të madh. Sigur sa ta vëzëm dashur, ky libër është shkruar Akida Wasitia, është shkruar në vitin 698 të Hijrit, 698 të Hijrit. Mbas 7 vitesh, në vitin 705 të Hijrit, i bëhet një gjykim Ibn Tejmijes. Mlidhet i ngren, domethënë se shumë prej hoxhallarëve të asaj kohe, të cilët nuk shkoshin më njëherë në Ibn Tejmijen, u ankon tek sultani i asaj kohe. Dhe ka qenë qendra e sultanit, më thonë ajo baza, ka qenë në Egjipt. Më thonë nuk ka qenë në vete Siria, Libani, Palestina, Sotna, ose ato që quen vendet e Shamit, nuk kanë qenë në vete, në hukum vete, në qeverin vete. Porse, kanë paspasu qeverin Egjiptin, atje ka qenë sultanit. Dërgohë sultani një më këmbës të vetin, edhe më lef hoxalarët edhe i bëjnë gjyqi për të njësë, edhe më lidhën tre herë, edhe këmë e përmen Ibn Kathiri në librin e ti El Bidaya ul Nihaya, nuk është koha dhe më thonë me folë shumë gjatë se kush kanë qene si kanë otë. Mjë pa jo që nga intereson neve, është se në fund të këti gjykimi u ra dhe akord për i gjokë, që kjo, ky libër që ka shkujtë Ibn Tejmija, kjo përgjigje, për mbledh akiden e pastër, besimin e pastër, ashtu si kur sa kanë qenë brezat e parë. Pra u ra dakord. Pra mori një dëshmi edhe prej hoxhallarëve, mori dëshmi edhe prej sultanit, prej gjithëve, u ra dakord që kjo është libër i pastër. Pra robi, kur thuhet që kanë ra dakord hoxhallarët, që kjo është e rrendit, atëherë robi një i farë qetësie në zemrën e vetë. Një qetësie në zemrën e vetë. Dhe këtë e përmend gjithashtu edhe Imam Dhahabiu, Imam Ibn Rajabi dhe tham edhe Ibn Kathiri, të tre këta prej kolosëve. Të tre këta prej kolosëve e tregojnë këtë ngjarje dhe thonë që në fund këtij mëxhlisi u ra dakord që ky libër është libër i pastër. Kështu që me lejnë Allahu subhanahu wa taala do të ndalë thellët. Thot Ibn Uthejmini në një hyrje të librit, në hyrje në librit, thot, duhet me pas parasysh një diçka vezën të dashëm se të gjithë profetët nga Ademi, dhe i ke i dashmion sallallahu aleyhi wa sallam, kanë pas një thirrje. Kanë pasur të gjithë një thirrje. Po ti një gjoni sot, në ditët e sotme, qëfar thonë për hebraizmin, dhe krishterimin dhe islamin thonë tre thejet monoteiste. Pra që në origjin thirrin të kadhurimi i një zoti. Kjo të regon që origjina, pra profetët, kanë thirrur në një rrugë. Mirë po,
njerëzit pasuesit të mrapa e kanë deviju dhe këtë na e vërteton neve edhe libri Allahut subhanahu teala në Kur'an e kemi që kanë deviju edhe ke sure Fatiha që themi ihdina siratal mustaqim na udhëzon edhe në rrugën e drejtë siratal ladina an'amta alaihim në rrugën atyre që udhën njerëzit dhe udhëzon Islam ghayril maghdubi alaihim jo në rrugën atyre që ti uzëmrove me ta që ishin, që i futët, uëllë të dalin dhe asë të hukurit që ishin ata që i fan vetës të krishterë. Pra njerëzit më mrapa kanë deviju rrugën e profetëve, ama profetët të gjithë me një rrugë të vetëme, me një adhurim të vetëm. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَعْبُدُونَ Thotë Allah subhanahu wa ta'ala Nuk kemi dërguar ndonjë profet para teje vetëm se i kemi shpallur ati se nuk meriton tjetër kush adhurimin përveç meje përveç Allah subhanahu wa ta'ala është për emri enet, në thonë, e ka për qëllim Allah subhanahu wa ta'ala, fa'budun, pra ne ma adhuroni mu, binduni mu, pra gjithë rruga profetëve, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, dhe kemi dërgu në gjdo popull, nga një të dërgu, profet, e ni'budu Allah, që të adhuroni Allah, wa jtani mu ta'ud, dhe t'ju largoni ta'udit, ta'ud është një fjalë e cila në kupton çdo këngë që adhurohet përveç Allahut subhanahu wa taala. Pra çdo kush, çdo gjë që adhurohet përveç Allahut subhanahu wa taala, e ka cilësu Allahu subhanahu wa taala, tahu, e ka cilësu tahu. Dhe së dashur, çështet e besimit ose besimin Allahut subhanahu wa taala e kanë klasifikuar në tre pika, në tre gjëra. E para është njësimi Allahut subhanahu wa taala në adhurim. Pra mos t'i bëhet adhurimi vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala. Kur t'i përullësh, t'i përullësh vetëm Zotit. Kur t'i shkrujt, t'i shkrujt vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Kur t'a bësh një vepër e cila quhet në thojza adhurim, të jetë kjo vetëm për Allahu. Kush është adhurimi? Çfarë është adhurimi? Adhurim konsiderohet çdo thënie, çdo vepër të cilën e don Allahu subhanahu wa ta'ala dhe e pëlqen atë. E si e morim vesh këtë gjonë edhe që këtë punë, këtë vepër, këtë thënje e donë Allah subhanahu wa ta'ala e morim e kuptojmë në përmjet shpalljes në përmjet Kur'anit edhe sunetit të profetit sallallahu aleyhi vësallam pra ndaj dhe i dashmion sallallahu aleyhi vësallam qarë ka thonë? Gjdo gjo e shpikme në fe konsiderohet bidat, risi dhe gjdo risi që në humbje pra gjdo adhurimi shpifi Në fenë Allahu subhanahu wa ta'ala, çdo vepër që robi e konsideron që kjo është vepër e mirë, afrohesht tek Allahu me bogët ke kaq sevape, mirë po kur e pyet se na ana jepi argument ka libri Allahu ose nga tradita e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe zumbet, atëherë dije se kjo është humbje. Pse? Nuk e don Allahu subhanahu wa ta'ala këtë vepër. As nuk e pëlqen atë. Pse? Sepse nuk po të kishtë qenë e përqyme të këzoti dhe e dashme të kallohu subhanahu wa ta'ala atëherë dhe të asim të këtë libri e ti e ljohu me ekmentu le kundine ku u ekmentu alejku mi'meti sot ju a përsosa të jetun pra feja është plot është e përbushme është e regu është e plot nuk ka gjo mëngët dhe a i cili sil një adhurim tjetër a i pretendon se feja është mëngët Kjo punë nuk e ka thonë profetit sallallahu aleyhi sallam, e ka harru. Në më thonë, dëndë dëshosh ke risalja, ke profetit të shpallja, Zotin me madhnit vetë në rrujtë. Pra ndetë dhe izër është e njëra që robi, kur e bon një vepër, edhe thua, ka thonë Allah subhanahu ta'ala, ta ka jetin e Kur'anit. Ka thonë profetit sallallahu aleyhi sallam, dhe thua argumentin nga profetit sallallahu aleyhi sallam, atëherë zemra është e qirë. Pse? Sepse kjo punë, është ma afër pranimit. Kjo punë është argument dhe kjo punë është vepër të cilën do Allah subhanahu wa ta'ala dhe i dërgumi i ti. Tjetra, pjesa tjetër dhe më thonë njësimit, është njësimi Allah subhanahu wa ta'ala në krijim, në sundim dhe në drejtimin e punëve.
Krijus absolut është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Robi nuk mund quhet krijus. Pashti pretendojnë njerëzit se kanë bërë klonimin e thënë, jo. E kanë krijuar gjithë shpirtin? Shpirtin e kanë krijuar gjithë. Pra nuk bën gjë njerëzit nga hiç. Mirë, Allahu subhanahu wa ta'ala është krijusi absolut. Bohu bohet. E krijon nga hiçi, nga mosgjëja. Nëse do ta bëj një vepër në diçka, nuk e krijon dot ka hiçi. Do të përdori ato mjetet të cilat ja ka krijuar Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala është mreki absolut. Ne njerëzit kanë në posedim gjona. Një po ka atë që ka ke xhepia, ti atë që ka ke xhepia. Jo vetëm kjo, po edhe tjetra që ti e shpenzon atë pasurinë tënde, atë që ke në posedim, e shfrytëzon trupin tënd, mirë po, do të përgjigjesh. Kurse ai i cili nuk pyetet për çfarë bën, është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Sikurse thot Allahu subhanahu wa ta'ala, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Nuk pyetet Allahu subhanahu wa ta'ala për çfarë bën, mirë po ata pyeten. Pra janë njerëzit ata që do pyeten. Atë që kemi neve në posedim, e kemi thjesht për ta shfrytëzuar. Edhe do t'japim llogari për Allahu subhanahu wa ta'ala për mënyrën se si i kemi shfrytëzuar neve gjërat. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ka sjellë një shembull shumë bukur. Ya ayyuhan nas, duriba mathalun fastami'u lahu. O ju njerëz, ju kemi sjellë një shembull pra neve, lejesh të dëgjojmë. Inna alladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba. Ata të cilët ju i adhuroni përveç Allahut subhanahu wa ta'ala, ai gur, ai dru, ai vat, çdo gjë që ti adhuron dhe i bindesh i përulesh, dje shumë njerëz që thonë, jo, nuk duhet me kthy kur dalësh, duhet me dal mbrapsh, jo me kthy shpinën. Për madhurimin që bën, siç mund të gjesh në përtejë gjëra. Që thotë, mos i kthesh shpinën sa keq. I një gjatë njerëzit. Se shëtani jasë bukuron atë të kohë të njerëzve. Inë në ledhine të dërune një ndu një la, ta që ju i lutën i përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, ne një këtë nuk u baba. Nuk do të kryon do një njëz. As i njëz nuk e kryon do. Dhe që farë thotë? Walo i qëtë dhe rrule edhe po të lidhen. Po të lidhen të gjithë dynjoja. Me në gjithë dhe me njerëzit, nuk kanë mundësi me kryu as i gjohë, me sjell nga hiqi. Me si e gjdo gjo, gjdo lëndë, me pas lëndën e parë vetë, me boj lëndën e parë, nuk kanë mundësi. Wa i jesë nuk humu dhubabu shekë, e nda jesë lëndën të dhuhu minë. E në gjohë se miza, i merë në gjohë t'yne, nuk mund t'a rikëthejnë. Edhe këtu ka dhe mrekullin, se e tretë direkt miza, sa e fithë, sa merë atë lëndën, kur bime i vetë, ushqimin e tretë direkt, me gjuhë. Subhanallah. Pra, nuk mundet me po. As njëzës nuk kanë mundësi me jamora atë që e mori. Pra, të regon dopsin e njeriu. Të regon dopsin e ati që njerëzit e pretendojnë si kur është krijus. Që adhurojnë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe ajo e treta është njësi një Allahut subhanahu wa ta'ala në emrat dhe në cilësitë e në atributët. Allahu subhanahu wa ta'ala ka emrat më të bukur. Lillahi l'asmaul husna. Allahu ka emrat më të bukur. Dhe ke kjo mesele ka ndodhur edhe shumë përplasje në midis atyre që e pretendojnë veten musliman, midis atyre që e pretendojnë veten musliman, sepse dikush i thonë, "Jo, si takon Allahu subhanahu wa ta'ala me pas këtë gjë?" Mirë po Allahu me madhinë e vetë ka përmend në librin e ti emra dhe cilësi. I dashmion sallallahu alaihi wasallam ka përmend emra dhe cilësi, të cilat atributet të cilat nuk i takojnë vetëm sa Allahu fuqiplot, dhe ne i besojmë ashtu si kurse na kanë ardhur nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Dhe kjo është mënyra që në përgjësi të gjithë djetarët i hapin librat e tyne me emrin Allahu fuqiplot. Vetë fjala Bismillah të regon që është mirë që çdo punë të mirë që e fillon robi me fillu me Bismillah
Se çfarë do të thonë bismillah, bismillah, që e themi ne, me emrin e Zotit e filloj. Pra, e filloj këtë punë me emrin e Zotit. Pra vetë fjala, bismillah e ka atë kuptimin, argumentimin vetvete. Dhe ne gjejmë të dashur ton sallallahu alaihi wasallam që në shumë hadithe thotë, kur fillon shitin, me thonë bismillah. Kur futen shitin, me thonë bismillah. Gjithashtu dhe një këshirë që nga ka thonë i dashmion sallallahu alaihi wasallam që kur vjen koha darkës, kur afrona akshomi, me i fut kalamojt mrena. Enët e zblume, me i mjëllë me bismillah. Dyrët e shpis, pëngjeret, me i mjëllë me bismillah. Pra, me i mlu gjonat, me e thikë zjarën me bismillah. Me i siguru gjonat me bismillah. Se, sepse, hapen, e këtë kohë, dalin shëjton. Pra, mbrojtje. Kështu që vëllezër, duhet që me e praktiku, me mënu që robi ta praktikoj, ta mësoj vetë në vetë që në çdo punë të hajrit që bën, thot bismillah. Qoftë ke ushqimet, qoftë ke ngërja ke pirja, qoftë ke veshja, çdo fjalë, çdo punë, kur del ka shtëpia, kur hyn shtëpinë, çdo punë, duhet që robi me mënu me mësu vetën e tij, me thot bismillah. Dhe me kaq po ndalohemi sot, lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që ta pastroj besimin tonë. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të nabojnë neve të përfitojnë prej tyre djetarëve të mdhej. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të ngrejnë grada tona në gjenet. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që ta rruj besimin tonë nga çdo devijim. O sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.